Noi am de fapt că te tăia de șentă. Pashket nuk janë asgjë tjetër përveç se kalimi nga vdekja në jetë, nga robëria në liri, nga errësira në dritë, ku nuk e ka fjalën e fundit rasa apo guri i varrit, errësira, e keqja, pandemia, por jeta, liria, dashuria dhe varri mbetet i zbraset. Me fjalë të tjera, kremtohet triumfi i jetës, i dashurisë dhe i lirisë. Urimet me të përzemërta me rastin e festës së Pashkëve, të gjithë shqiptarëve, të besimit katolik natyrisht në qytetin tonë të dashur, të Durrësit. Njëherë Gjergj Fishta pati thënë, vërtet ne kemi Bajram e Pashkë, por shqiptarin e kemi bashk. I apeloj mos besimtareve që të hapen zemren ndaj Zotit, ndërsa bëj thyrje katolikeve që të hedhin një hap më shumë pranë të plot fuqishmit. Këto pashk le të ringjallin zemërgjërsin, tolerancen, respektin dhe dashurin me mes njëri tjetrit. Për shumot pashket.